Për dy javë, këto shilte u bën temë në Fakultetin e Arteve e për më tepër edhe në nivel universiteti. Janë disa drejtues të këtij fakulteti që po i shohin si jo praktike këto ulse që i vendosi studenti Indrit Ferati me disa kolegë, fal një donacioni nga organizata për rritjen e cilësisë në arsim. Shefi i departamentit vetëm se ka autoritet, mendon se ka autoritet, dëshiron që me na largu ato. E jeton Ahmeta, i shefi katedrës së regjisë së filmit, thot se për çdo investim duhet të respektohen rregullat e fakultetit. Katedra duhet të informohet për çdo investim. Nuk mundet me u interferu në objektet e Universitetit të Prishtinës pa u njoftue halkat e hierarkisë. Megjithatë, profesori i këtij departamenti, Ismet Siarina, që përkrahu studentët në kohën sa punuan në këtë kinosall, nëpërmjet telefonit tha se ka njoftuar prodekanin Hazir Haziri për ndryshimet që po bëhen. Ndër të tjera, Siarina tha se studenti duhet të marrë një mirënjohje për këtë punë e jo të kritikohet. Por edhe për kundër këti vullnetit të Siarinës, disa kolegë të Feratit nuk po e përkrahin ide në inventarizimit të këtil. Katedrës regjisë filmit nuk i shkojnë këto lloj thos, sepse fillimisht na duhet me di që jemi studenta dhe jemi duke studiuar, nuk kemi ardhë të për muknoqë. Me gjitha të, këto ulse nuk do të hiqen nga sala. Menaxhmenti Universitetit të Prishtinës të martën paradite mbajti një takim me dekanin e Fakultetit të Arteve, Enkas, për këtë çështje. Ne duhet jemi falënderues ndaj çdo donatorin, këtë rast donatori specifik i cili ka dhënë buxhetin. Sot, siç më informoi prodekani i Arteve Skenike, tha që vetëm kemi kërkuar që të evidentohen edhe të mbetin të regjistruara. Sala e renovuar do t'u shërbejë studentëve për mësim, shikim filmash e debate.